Kuçedra. Të gjithë e nje se uji po pakësohej, por sidomos gratë. Në fillim, ujit i humbi vrulli, pastaj u hollua aq shumë në lëfytet e çezmave, sa gratë ju ankuan njëra tjetrës. Këtë cëryl mund ta përshkosh edhe në vrimën e gjelbërës si fieperi. Shqetësimi i tyre i vuri në alarmë burrat. U mor vesh se ujin e dalonte Kuçedra, një kuçedër e vjetër për të cilën kishin gojdhana të ndryshme. Disave ju duk një përrall për lajmin e vërtetuan barit që zbritën nga bjeshka të llaktarisur. Ata pohuan se Kuçedra ndodhej në shpellën e zezë, bashkë aty ku uji e kishte amën e burimit. Natyrisht, me sy nuk kishin arritur ta shihnin, por ulërimat e bubutimat e saj i kishin dëgjuar qartë. Për ta lishuar ujin, Kuçedra vinte kushte të rënda, aq të rënda sa përmbushja e tyre i poshtronte njerëzit. Nuk paskësh aty një burr që të ndeshej ballazi me Kuçedrën, të mbronte jetën, lirin dhe nderin e malashtit. Kjo thirrje që kalonte gojë më gojë u shofishua përmes gazetës, televizionit dhe radios lokale. Të gjithë, jo pa shkak, ja kthyen sytë nga Gjoni. Gjoni Vrano Bala ishte nga ata, siç thot një fjalë, u ndes pushka në ujë e ka marrë gjakun në vetull. Në çdo festë zyrtare vendi i tij ishte një tribun për krah njerëzve më të nderuar, por midis tyre askush nuk mbante në gjoksa aq medalje të mirënjohjes si Gjoni i Balave, dhe ai e meritonte sepse disa herë i kishte sjellë shërbime të çmueshme malashtit. Herën e fundit, vetëm për pak vota nuk u zgjodh kryetari i bashkisë. Qytetarët anuan nga kandidati tjetër, një mësues i shkollës së mesme që edhe pse nuk ishte dalluar për ndonjë trimëri, mbahej në ujë si njeri i matur e çokatar. Ndoshta, Gjoni humbi për shkak të gjaktësisë së tij. Ai kur nuk ja përtonte sherit dhe ata që se pëlqenin, sidomos kundërshtarët e vet, i shihte me përbuzje nga lart poshtë, si të ishin miza. "Hë, çu gënjen mendja", u thoshte. "Pa ndehni se kjo është koha e dhelprave dhe me dredhira mund të fitoni kamos?" Të lënduar në sedër, disa përshpërisnin prapa shpinës. "Se ti, aman, që tani ke belaqori madh beti ky gjithë jetën ky Gjoni. Sot i ngul hujt dhe nesër i shkur." Por me të shfaqur Kuçedra u duk se të gjithë u penduan për gabimin që kishin bërë, vetë tashmë ishte vonë. Megjithatë, Gjoni Vrano Bala nuk u mbajti mëri bashkë qytetarëve. Qafët sungale me cupet rënda, u vesh, u mbath fort hishëm, u armatos deri në dhëmë dhe me diellin e një azgan u nis për të ndeshur me Kuçedrën. Përbetimi i tij ishte i rënë, ose e shtrinte për tokë, ose vdiste vetë. Kur e erdhi, uji, të gjithë e morën me mend se trimi i trimave kishte dalë fitimtar, sa për Gjonin, i cili nuk ish u kthye nga shpella e zezë, arsyeja ishte e kuptueshme. Përtej malit, shtrehej deti, në bregdet kishte qytete të tjera, ato ishin më të mëdha dhe joshëse, sipas gjasave, prej ajamit, që të briste anë skaj, Gjoni Vrano Bala kërkonte më tutje avantura të reja. Shkoi viti i parë, kaloi dhe i dyti. Askush në malasht nuk ankohej më për ujin, po kur hyri vera e tretë, në kohë të djegagurit, gratë nisën të shqetësoheshin përsëri. Përsëri uji shteroi krejt, lëfytet u thanë, paretë e bjeshkës i kthyen dhe u kthyen të alarmuar dhe sollën lajmin se tani më kërcënonte një Kuçedër e re. Ashtu si më parë, me sy nuk kishin arritur ta shihnin, por ja kishin dëgjuar piskamat e të meshme, si dhe kushtet që vinte për ta lëshuar ujin. Kësaj radhe, përveç poshtëruese shumë, kushtet ishin edhe të habitshme. Kuçedra kërkonte, në një, të pranonin si prijës të tyre pa votuar në zgjedhje dhe pa asnjë debat publik. Në dy, për të gjithë sa kishte bërë në sheshin kryesor të qytetit t'i ngrihej për mendorja e lavdis. Dhe në tre, përveç fikses, si për mendore lëbizëse, t'i kushtohej edhe një këngë me 124 vargje e cila të këndohej në ekran 3 herë në ditë dhe 3 herë në javë të botohej në gazetë. Përpara kërkesave të tilla, Malashti u shtang dhe u duk si kur uzu peng nga Kuçedra. Mirë po, u bajtën disa bitingje, ku qytetarët jepnin mendime të ndryshme. Një parë thoshin se do të dilte më mirë nëse Kuçedrës ja plotësonin kushtet. Të tjerët arsyetonin. E përse të dorëzohemi? Si është e mundur të shprapsemi para një të keqeje? Pine bile t'i këndojmë këngë dhe t'ja veshim shëmbolltyrën me bronze me mermer. Ashtu do të tërpëroheshim për jetë të jetëve. Shumë nga pleqët që mosha i kishte rëgjuar dhe kishin mbetur me shkop në dorë, shërëtinin me malli keqarje për Gjonin e famshëm. Ah, tash ti ta kishin prap Gjoni Vrano Bala. Luani që si shkel kush hije, valë. Ku e ka hedhur Bala. Po ta dinim ku ndodh, do t'ja çonim fjalët në vesh, e ai do të kthehej si era, se do të na nxirrte nga belaj. Po, pastaj i vinin gishtin kokës dhe pyesnin të trishtuar. Kaç poshtë pas ka rënë Malashti ynë? Nuk gjendet në këtë trual guximtar të tjerë, burra, që e kanë zemrën me kockë dhe mund të deshen me Kuçedër? Dhe trimat nuk munguan, dolu mbet vullnetar, përgatitjet u bën me kujdes, veç armëve të zjarit u siguruan edhe pajime ndihmëse, këpuc alpine, rotullaj ditari, gozhdë me halka dhe ripa sigurim. Kurse për çdo çast dhe rast, për t'ju përshtatur mënyrëve të luftimit, atyre ndeshjeve të dikushme që bënin bajlozët edhe si përmendeshin në për legjenda, u morën nga muzeu edhe parzmore me sumbulla, pretungji, shpata, përkrenare, shtiza, topuz e mazdrak qeliku. Nisja u bë nga sheshi kryesor. Vullnetarët u reshtuan për para tripunës ku buqëriste brenda muzikore. Trombetat e burit nuk reshtën, edhe pas nisjes, verin pas dite vonë. Dërsa binte nata, ankthi dhe pritja e mbërthyen Malashtin shtëpi më shtëpi. Gjumi për të gjithë kishte marrë aratin dhe një peng i mungonte. Ç'po ndodhte në mal atje te shpella e zezë? Nuk u desht shumë kohë që të arrinte lajmi prej atje. U dëshmua me prova se, herën e parë, Gjoni Vrano Bala e kishte vrarë vërtet Kuçedrën, por më pas kishte veshur gëzopin e saj dhe kush e di përse, dal nga dal, ishte bërë vetë Kuçedrë.